Përshëndetje gjithëve. Puna këtu flet vetë më shumë se të gjitha fjalët që ne mund të rreshtojmë, por me siguri ky është rasti për të falendëruar Stefano Boerin, i cili ka defektin serioz që është me Interin, po me gjitha të e kompenson këtë defekt duke bërë vepra jashtëzakonisht interesante në arkitekturën e sotme, jo vetëm në Itali, po në barë botën, dhe pa tjetër për sa na takon ne këtu në Shqipëri, qofshim Juventin, qofshim Romanist, qofshim larkë qoftë milanistë dhe këshu me radhë, Stefano e ka shlyer me kohë mëkatin e interizmit, sepse ka dhënë dhe po vazhdon të japë një kontribut fantastik me punë që filloi nga plani i përgjithshëm rregullues i Tiranës, një hartë e të ardhmes dhe një manual për të shkuar drejt ardhmes duke marrë në konsiderat pikat e referimit vendosur e prej tij, dhe nga ana tjetër qoftë me projekte private, qoftë me projekte publike, siç janë edhe këto shkolla. Sot është një ditë shumë e bukur për arsimin në Tiranë, sepse faktikisht ky kompleks që për hir të vërtetës ka qenë një nga arsyet për tallje dhe për sulme kritike, nëse mund t'i quajmë kështu, në mënyrë bujare, duke na thënë se këto janë manipulime kompjuterike, këto janë 3D, këto janë fantazira, këto kur nuk do bëhen realitet, është këtu një realitet edhe më i bukur se sa ai që ishte për hir të vërtetës në paraqitjen e projektit. Tani, sfida është që jo thjesht të mbetemi me kënaqësinë që të jep një arkitekturë e tillë, që të jep një punë e tillë e bërë me shumë seriozitet edhe nga ata që e kanë realizuar, por të shkojmë më tutje për të transformuar këto hapësira në një hapësira që jo vetëm krijojnë kushte optimale për të dhënë mësim dhe për të marrë mësim, por në hapësira që krijojnë mundësi të reja për nxënësit dhe mësuesit si një komunitet në vete, i cili ka nevojë të jetojë dhe të ndërveprojë dhe për të orëve të mësimit, dhe për vetë komunitetin rreth rrotull shkollës, i cili nëse ne jemi mjaftueshmërisht të aftë për ta bërë, mund të gjejë në hapësirën e shkollës një pikë të re referimi kulturore dhe patjetër sociale. Unë duhet të them disa fjalë së fundmi që janë të përsëritura, por që besoj duhen përsëritur për t'ju thënë të gjithë prindërve dhe të gjithë nxënësve sot se ne tani më po hymë në një fazë të re me arsimin parauniversitar, pikërisht për të mbushur cilësisht atë kohën midis orës mësimit apo orëve të mësimit dhe shtëpisë, që është një kohë e cila nga mënyra se si shfrytëzohet mund të krijojë probleme për fëmijët dhe për shoqërinë, ose mund të fuqizojë të ardhmen e fëmijëve dhe të shoqërisë duke ju dhënë atyre mjete të reja për të
transformuar kohën në një investim në dije, në një investim shpirtëror përmes aktiviteteve kulturore, artistike dhe patjetër edhe në një investim në shëndet përmes aktivitetit fizik. Kemi disa element të rinj që do të bëjmë pjesë e punës sonë me shkollat nga viti i ardhshëm, sepse kemi edhe një buxhet tani më të vendosur për këtë punë, duke filluar nga programi i Ardhëve dhe Zeve, që do të krijojë mundësi për shkollat, nxënësit, mësuesit që të formësojnë në mënyrë të strukturuar rrethet e tyre artistike, të teatrit, të muzikës, të pikturës, apo të punës me dorë e kështu me radhë. Gjë që do ta bëjmë në dy nivele, një nivel do të jetë niveli i përgjithshëm, dhe një nivel tjetër do të jetë niveli më, le të themi, më i sofistikuar për ata që janë më të talentuarit, duke krijuar në të gjithë hapësirat e qyteteve pika ku ata të mund marrin mësim të kualifikuar për talentet e tyre. Dhe për shembull, kjo shkollë është vendi ideal ku mund ndërtohet një pikë e tillë, ku rrethet e vizatimit, rrethet e muzikës, rrethet e teatrit dhe kështu me radhë, të jenë jo vetëm për nxënësit apo të nxënësve të kësaj shkolle, por edhe të një zone të tërë rreth rrotull. Ky është një projekt. Projekti tjetër është projekti që ka të bëjë me teknologjinë. Ne po punojmë për një sistem të ri të dhënies mësimit informatikës nëpër shkolla dhe dishëm që nuk mjafton të ndërtojmë hapësira laboratorës informatikës, është absolutisht e pamjaftueshme që t'i furnizojmë ato me kompjutera, sepse në radhë parë duhet garantojmë që mësimdhënia e informatikës është e cilësisë më të lartë. Dhe këtu sfida është tek burimet njerëzore, tek burimet e kualifikuara njerëzore. E dim shumë mirë që në shumë shkolla mësimi informatikës bëhet nga mësues që janë të lëndëve të tjera, të fizikës, të matematikës, natyrisht të shkencave eksakte, por që nuk janë të diplomuar drejt për drejt në informatikë. Dhe këtë ne duam të ndryshojmë, ashtu si kundër duam të ndryshojmë cilësinë e laboratorëve të informatikës dhe të gjithë laboratorëve të tjerë në fakt, sepse jemi të gjithë vetëdijshëm që laboratorët sot në shkollat tona janë shumë më mirë se ç'ishin dje, sepse dje s'kishte fare, por nuk janë laboratorë cilësorë që të stimulojnë dëshirën e nxënësve për të eksperimentuar në orë laboratorike dhe pastaj për të thelluar fal knajsisë dhe fal interesit që kryojnë eksperimentet. Edhe projekti tjetër brenda programit, apo programi tjetër në këtë rast është programi sportit. Ne do fillojmë që nga viti i ardhshëm në bashkëpunim me Komitetin Olimpik Shqiptar, të cilit do t'i dedikohet një buxhet i veçantë, organizimin e lëvizjes sportive në shkolla, duke ju dhënë mundësi të gjithë vajzat dhe djemve që kanë dëshirë të organizohen në këtë lëvizje, që të krijojnë skuadrat e tyre dhe çdo shkollë të ketë skuadrat e veta dhe pastaj çdo bashki të ketë kampionatin e vet dhe pastaj të ketë edhe kampionatet kombëtare të nxënësve dhe të studentëve. Do ta fillojmë vitin e ardhshëm dhe jam i bindur që brenda këtij mandati në të gjithë këto aspekte do të kemi ndryshime të jetë rëndësishme. Elementi i fundit që nuk është program vete, po që është pjesë e kësaj qasje të re ndaj shkollës, është ajo që preku pak edhe kryetari i bashkisë, mbas edhe Stefano e tha këtu, po të paktën e biseduam përpara se sa të vinim këtu,
ndërtimi i parcelave, bujqësore në shkolla. Gjithto hapësira rreth rrotull dhe brenda në këtë rast mureve të brendshëm të këtij kompleksi nuk mund të jenë thjesht hapësira me bar. Bari është i bukur, po kërkon edhe mund të madh për mirëmbajtje të vazhdueshme. Ndërkohë që po të jenë një pjesë e tyre, këtu në këtë rast ka vend edhe për hapësira të tjera sportive jashtë, por një pjesë e tyre hapësirë për kultivimin e perimeve, për dhënien mundësi të nxënësve që të kenë një kontakt, të kenë një marrëdhënie, të kenë një dieni fillestare për tokën, për vlerat e saj, për çka mund të dalë nga toka dhe pastaj pak nga pak të krijojnë edhe modestisht si përmarjen bujësore të shkollës me ato produkte që do të nxjerrin në këto parcela, ku kjo të vlej natyrisht jo për të bërë biznes, sepse bëhet fjalë për sasia të vogla, por për të mësuar edhe këtë pjesë të tregtimit të produkteve, do ishte një, le të themi, laborator natyror fantastik, dhe do ishte edhe dhënia mundësi fëmijëve që përveç jetesës intensive me ato mbrokllat në dorë, me iPhone-a e me kompjutera, të kenë edhe kontaktin e drejtë për drejtë me natyrën edhe me tokën. Fjalën e fundit e kam për ambasadorin e Italisë, romanist. Në këtë kampionat kemi një afrim bilateral për shkak të marrëdhënies time me trajnerin e Romës, por në këtë rast dua të them që nuk bëhet fjalë për një ambasador që vjen dhe është prezent, sepse kjo ndodh rëndom me shumë ambasadore dhe ne i falenderojmë të gjithë, por bëhet fjalë për përfaqësuesin e një vendi që është më shumë se sa një shtet tjetër apo se sa një vend tjetër për ne, që është Italia. Ne vërtet jemi dy shtete të ndryshme, por me thënë drejtën jemi e njëjta racë. Pavarësisht se historia na ka ndarë me një det dhe pastaj këtyre ju ka dhënë bekimin me Leonardo, Michelangelo, ne nuk e di qindra e mira të tjerë e kështu me radhë në kohën që ne merreshim me çështje të një natyre tjetër, por sot jemi vërtet gjithmonë më shumë të vetëdijshëm për bekimin që kemi që të jemi si thua porta e pasme e asaj shtëpie prallore që është Italia në kopshtin e Europës. Edhe çka e bën këtë edhe më të ndjeshme është fakti që Italia është gjithmonë më e vëmendshme, gjithmonë më e gatshme, gjithmonë më e përfshirë në sfidat tona, sepse tani më të gjithë shqiptarët që janë në Itali e kanë konfirmuar plotësisht që janë i vlerështuar për Italinë dhe nuk janë ai problem i madh që dukej në fillim fare kur u shfaqën në brigjet e Italisë. Kështu që duke mbyllur me këtë moment sentimentalizmi për Italinë dhe për italianët, duke falendëruar edhe Fabrizio, ambasadorin që është këtu me ne sot, dua t'ju uroj çdo të mirë të gjithë mësuesve, mësuesve, prindërve, të nxënësve të kësaj shkolle, nxënësve patjetër, dhe shpresoj që viti i ardhshëm të jetë një vit më i mirë për gjithë, po sigurisht do të jetë një vit shumë më i mirë për gjithë kolektivin e këtyre dy shkollave të lidhura në një, që tani më janë një vedis i standarde më të larta dhe më të mira për të gjithë ata që punën e kanë të lidhur me këtë mjedis. Shumë faleminderit gjithë.